është personazhi, pacientja e parë e tij dhe më pas rikthehemi në studio për të analizuar. Do të jetë pamje të video, më pas cila do t'i ndjekim dhe do të jetë Lediona si terapiste më dorë e cila do të shpjegojë se çfarë ndodh aty. Ndjekim rastin e anës dhe rikthehemi në studio. Ana më prezantohet në studio me simptoma anksioze dhe çrregullime emocionale. Më tregon se shpesh i vijnë në mendje disa kujtime traumatike, si dhuna fizike e babait, rreptësia e tij, bullizmi gjatë viteve të shkollës. Ajo sot vuan edhe nga një impuls që e quan jashtë kontrollit. Disa herë gjatë javës, sidomos kur është në gjendje emocionale hiperaktive ose tepër e zemruar, ajo pret mishin e saj. Krahët e saj janë me shenja dhe më tregon duke qeshur. Un doktor marr briskun dhe pres pak mish, sa të dali pak gjak, sepse kur shikoj gjakun tim, gjithë dufi im, pra vuajtjet e mia dhe imazhet negative të së shkuarës kalojnë. Por të them të drejtën, nuk jam e vetëdijshme në ato momente. Më duket sikur jam në një film. Un, Ana e sotme, s'jam ajo Ana kur pret me brisk mishin e saj. Në raste të tilla, shumë adoleshentë që nuk arrijnë të menaxhojnë emocionet e tyre, gjejnë mënyrën e tyre për të lehtësuar gjendjen emocionale. Disa zgjedhin alkoolin, disa drogën, disa varësit. Ana ka gjetur mënyrën e saj si medikament. Ajo ka zgjedhur të presi pak mishin e saj. Ajo e lehtëson, por më në fund i zgjohen edhe ndjenjat e fajit sepse e bëri. Ana sot është studente e mjekësisë në vitin e dytë. Kjo ishte historia e Anës. Ana është studente e mjekësisë në vitin e dytë dhe kishte zgjedhur sipas Elton Kazanxhi, Lediona kishte zgjedhur një medikament që konsideronte ai për të lehtësuar të gjitha ato gjendjen e saj. Merrte një bisturi dhe priste mishin e saj. Po. Do të ndjekim videon dhe ndërkohë që ndiqet video ne do të flasim dhe do të shpjegojmë atë që ndodh në fakt mes Eltonit që është duke drejtuar terapinë dhe Anës si pacientja e tij e ndodhur në një nga seancat e terapisë në klinikën e Eltonit në Itali. Sigurisht do të ndiqni edhe se çfarë thuhet në një pasazh mes tyre për ta bërë edhe më të qartë se çfarë ndodh mes pacientit edhe terapistit. Është Ana e cila kujton Eltoni në fakt i thotë se duhet të kujtoj imazhin më negativ, imazhin më të keq në ta sjellin atë moment në terapi në kokën e saj. Dhe Ana thotë, kur brisku është në mish dhe më del gjak. Pastaj Eltoni thotë i bën një tjetër pyetje Lediona, çfarë mund të thotë në lidhje me ty ky imazh ose çfarë mund të mendosh diçka negative mbi veten tani? Dhe Ana thotë, jam e pafat. Sërish Eltoni thotë, çfarë emocioni pra terapisti, çfarë emocioni ke nëse tani kujton imazhin negativ dhe ato fjalë? Ana thotë emocionin e trishtuar, pra ndihet e trishtuar. Sa fortë ndjen në këtë moment i thotë këtë lloj emocioni, thotë terapisti. Ajo thotë 8, pra i vendos një notë. Në cilën pjesë të trupit e ndjen dhe vazhdon. Edhe më tej, duke ndjekur dhe pamje të video, bën edhe më të qartë. Po, edhe të gjithë komunikimin mes tyre. Leduna, çfarë është duke ndodhur në këtë video dhe çfarë po tenton të bëjë në fakt terapisti Elton Kazanxhi me pacientën e tij Anën në këtë seancë terapie? E qartë. Duke ndjekur sekuencën e filmuar, natyrisht me konsentin, me miratimin e klientes, duke respektuar konfidencialitetin, por edhe lejen e saj për ta paraqitur në rastin e saj, sigurisht ajo ka dhënë leje që ne ta trajtojmë. Patjetër, sepse natyrisht ne kemi një kod etik që rregullon profesionin edhe duhet ta respektojmë në çdo rast. E falënderoj gjithashtu Eltonin për faktin që ka hedhur paksa dritë mbi atë çfarë ndodh brenda në dhomën e terapisë. Shumë njerëz mendojnë se ndodhin gjëra nga më të ndryshmet, ndoshta dhe të panjohura, dhe është pikërisht kjo e panjohura që i kuriozon njerëzit. Por ajo çfarë ndodh në fakt në dhomën e terapisë është një bashkëbisedim plus udhëtimi përbashkët drejt gjetjes së kujtimeve traumatike, përpunimit të këtyre kujtimeve dhe fuqizimit për t'i përballur ato. Me Anën, në rastin konkret ka zgjedhur të aplikoj terapinë MDR, e cila, sikurse e shpjegove dhe ti duke cituar, duke lexuar transkriptin, kërkon në një nga fazat e saj, sepse është një terapi me disa faza, një qasje me disa faza,
Në një nga fazat e saj, që është faza më e rëndësishme, kërkon që klienti ose pacienti të vizualizojë, të sjellë ndërmend imazhin më të keq të kujtimit negativ që terapisti ka zgjedhur të punojë. Ka shumë çështje në psikoterapi që i lidhin çrregullimet aktuale të njerëzve, çrregullimet mendore, me ngjarjet e fëmijërisë. Dhe çështja që ne kemi përqafuar dhe aplikojmë në klinikat tona.